Mbrëma, njerëz të dashur, mirëmbrëma, kjo ishte darka që unë bera, këto i bera për fëmijë, të them të vërtetën. Po hëngri dhe burri, shtova dhe në një salat, çik salat jeshile, çik salat domate, në një çik djath edhe iku darka për sot, shpejt e shpejt. Unë vajta bleva ushqimet, siç e thash tek video e parë, edhe siç erdha, kam larë vetëm duart dhe siç isha me rrobet e punës, fillova me gatuar. Mbase disa dhe do më kritikojnë që jam me rrobet e punës, nuk ka shumë problem për këtë pjesë, se po vajte në punë s'mund të rrish, yll me nene. Edhe kështu, ça keni bërë ju, gra të dashura, shok, shoqe, ja dhe darka jonë e thjesht, Eliana i donte në këtë mënyrë, nuk i donte kotoletat mëdha, po i donte kështu të vogla, se donte të përgatiste dhe salsën e saj, salsa roza, që i thonë këtuja. Edhe hengrën, u kënaqën. I kërkoi gjithë dije, po unë nuk e bëra dot dije, se u mora me të pastruar, me të bërë këtë, me të bërë atë, edhe detyrimisht ja plotësova dëshirën sot. Ça do bëjmë? Kur kërkojnë fëmijët diçka, do t'ja besh. Edhe kështu. Ju ça keni bërë sot? Jeni lodhur, si jeni lodhur, si keni kaluar si ditë e shtunë? E di që kam dy ditë që jam, kam hedhur në një video kështu sa për të thënë, por në drekë erdha në shtëpi, më në fund u rregullua makina ime se kisha çuar te mekaniku, po bënte 2 javë. Edhe erdha në shtëpi, burri kisha përgatitur makarona me ragu, po nuk kisha më dëshirë se isha mërzitur, o goca, ne kemi paguar gjithë ato lek për atë makinën. Po ça do bëjmë, na duhet, se na duhet për punë. Unë bëj lart e poshtë me atë, detyrimisht, duhet ta mbajmë fort karron. Me pak fjalë, se ne kemi dy makina. Edhe i pastruam veglat, nuk marr vesh unë se ça ishin ashtu i një tort, është e burri im, po se ça ishin këta i një tort, i pastroj, i rregulloj, edhe i pompisti, thoshte ai, nuk di gjë unë. Unë di vetëm të ngasë, edhe naft nuk i hedh makinës. Nuk marr pjesë nga kjo gjë. Ça janë gjërat e tjera? Megjithatë, unë ju uroj një mbrëmje të bukur, ju bëftë mirë darka, kjo ishte darka jonë për sot, edhe ju përshëndes, gocani, jeni shumë të mira, të gjitha. Faleminderit shumë për gjitha gjërat e bukura. Edhe kalofshi një fundjavë sa më të bukur. Nesër është e diel. A do shplodhemi nesër, si thoni juve? Unë besoj se po, me pikëpyetje është. Gjithsesi, ja, dy pjata plot vera. Thoni si doni, këto kush nuk i hanë, goca, këto të gjithë i duan. Të mdhenjë të vegjël. Gjërat e kuqe. Cosa c'è, amore mio? Sfortunati, volevo vedere i piatti. Eliana po thoshte perché siamo sfortunati, pse jemi pa fat, në kuptimin se donte të shikonte planetet, se thotë që sonde ato planetet e qiellit janë drejtët, alinjati, unë s'marr vesh në këto gjëra. Edhe po të ishte qielli i hapur, thot, duhet të shikoni. Po qielli tek neve është bërë pus. Mjergulla nuk shikon dot ta, një shikon nga xhami për jashtë. Ka njerëz apo jo? Vetëm që shikon dritat e rrugës që xixëllojnë si punë xixëllonjave. Dhe ja, o njerëz të mirë, kjo ishte darka jonë. O, sa të mira ishin, unë e provova, i kishin dalë super. Do e ta një tjetër, po e lash. Ciao.